Unë kam pasur nderin dhe fatin të jem pjesë e Këshillit të investimeve si përfaqësuese e Bankës së Shqipërisë që ditën e parë të themelimit. Dhe për këtë arsye kam shumë për të folur për performancën dhe historinë e Këshillit në këto 10 vite. Po do doja të evidentoja disa cilësi që unë mendoj që e bëjnë këtë Këshill të veçantë dhe të rëndësishëm për misionin që ai ka marrë përsipër të luajë. Së pari, Këshilli ka qenë në gjendje të ndërtojë një platformë demokratike. Pse e them këtë? Sepse Këshilli është përpjekur që në çdo moment të zgjedhë të lexojë kush është sfida e kohës. Dhe për të lexuar kush është sfida e kohës, nuk është mbështetur në opinionin as të sekretariatit, as të ministrit i cili drejton këtë Këshill të investimeve, por ka mbledhur opinionet e të gjithë anëtarëve. Dhe në këtë mënyrë, koha është lexuar në mënyrë demokratike se cila ka qenë sfida e momentit. Mbasi është selektuar sfida me të cilën Këshilli do të përqendronte punën e tij në çdo lloj periudhe që e ka bërë këtë, ka ndërtuar një platformë pothuajse shkencore për studimin e targetit që ka përzgjedhur, si dhe për ndërtimin e rekomandimeve. Do të thotë, çdo lloj projekti ka filluar me një studim të gjerë dhe të thellë të literaturës, mbi bazën e të cilës është ndërtuar një metodologji e cila ka evidentuar sfidat e objektit në studim mbi bazën e statistikave zyrtare, por sidomos mbi bazën e sondimit përmes pyetësorëve të ndërtuar në mënyrë shkencore të grupit të interesit. Pastaj puna ka vijuar jo vetëm me evidentimin e sfidave, por sidomos me ndërtimin e rekomandimeve për sektorin publik, respektivisht që mbulonte fushën mbi të cilën është ndërtuar studimi. Në këtë mënyrë, puna ka qenë jo vetëm empirike, po ka qenë një punë e mirëfillt, shkencore do thoja unë. Kështu që konkluzionet kanë qenë të vlefshme, jo vetëm për të mbështetur sektorin për të cilin studimi ka qenë ndërtuar, por sidomos për të mbështetur sektorin publik me ndërmarrjen e masave të cilat kanë qenë të mirë studiuara, jo të ndërtuara në mënyrë sporadike. Një cilësi tjetër që unë do doja ta theksoja nga historia 10-vjeçare e këtij Këshilli ka qenë konsistenca. Këshilli nuk e ka cënuar kur cilësinë e produktit të punës gjatë gjithë këtyre 10 viteve. Nuk ka dashur të gjejë justifikime as nga periudha krizash, as nga periudha e pandemisë, por në mënyrë konstante ka prodhuar një punë me cilësi të pakomprometuar. Një veçori tjetër e Këshillit është pavarësia në nxjerrjen e konkluzioneve dhe të rekomandimeve. Dhe unë do të thosha që pavarësia është një në radhë të parë një cilësi e mbrojtur dhe e ndërtuar mbi integritetin e sekretariatit, së pari, dhe së dyti, garancia e kësaj pavarësie ka qenë, mendoj unë, edhe prezenca konstante e EBRD-s, e cila ka qenë jo vetëm sponsorizuese e aktivitetit të Këshillit, pra financuese, por ka qenë edhe një garanci konstante me pjesëmarrjen në çdo produkt dhe në çdo mbledhje të Këshillit të investimeve. Në këtë mënyrë, unë mendoj që puna e Këshillit ka qenë në mënyrë të veçantë e vlefshme, krahasuar ndoshta me çdo lloj strukture tjetër të ngjashme, e cila ka dashur të bëjë të njëjtën gjë sikurse dhe Këshilli, pra avokatinë e grupeve të papërkrahura të interesit, e grupeve të cilat duke qenë të shpërndara mund të jenë të papërfaqësuara, dhe në këtë mënyrë Këshilli ka mundur t'i bëj bashk interesat e këtyre grupeve dhe t'i përfaqësojë në mënyrë jashtëzakonisht profesionale dhe jashtëzakonisht të pavarur nga politikat e momentit. Unë kam dhe eksperiencën si përfaqësuese Bankës Qendrore nga dobishmëria e produkteve të Këshillit të investimeve dhe do doja të theksoja 2 momente kur ne kemi pasur, si thua, një bashkëpunim me rezultat konkret me Këshillin e investimeve. Së pari ka qenë periudha e pandemisë, kur politikat tona për mbrojtjen e konsumatorëve dhe për lehtësimin e marrëdhënieve të kreditit midis kredimarrësve dhe bankave ka qenë bazuar edhe në rekomandimet e Këshillit të investimeve, i cili i ndërtoi këto rekomandime mbi studimin e radhës,
Dhe hera e dytë, që do dëshiroja ta theksoja, ka qenë vendimi i Bankës së Shqipërisë për të krijuar një fond mbështetës për kredit të buta, për biznesin e vogël dhe të mesëm, dhe sidomos të destinuara edhe për sektorin e bujqësisë. Kjo vendimmarrje e Bankës së Shqipërisë u bazua eksaktësisht mbi rekomandimin e Këshillit të Investimeve, i cili kishte kryer një studim për të monitoruar nevojat, problemet, për të evidentuar sfidat që biznesi i vogël dhe i mesëm në Shqipëri është duke përballuar, dhe mbi bazën e evidencave të nxjerra nga ky studim, na rekomandoi ne që kjo do të ishte një mënyrë dhe kjo ishte një kërkesë e cila buronte nga vetë biznesi i vogël dhe i mesëm, dhe prandaj ne e gjykuam që informacioni ishte i mjaftueshëm dhe të dhënat ishin mjaftueshëm të bazuara në realitet dhe në nevojën e këtij sektori, dhe morëm vendimin që të krijonin mundësinë e një fondi të dedikuar për kredite buta për këtë segment e ekonomisë shqiptare.